Emisioni Pressing, sponsorizohet nga HIB. Mirëmbrëma, shikues të nderuar të televizionit të shtatë, jemi live në emisionin Pressing. Një prej personazheve më të njohura të luftës, Fatmir Limaj, para 16 vitesh, ishte liruar nga tribunali për krimet në Jugosllavi si pafajshëm. Zoti Limaj, pra dje në fakt, është për vjetori 16, kur ishte kthyer në Prishtinë, mendohet që një prej tubimeve më të mëdha të organizuar ndonjëherë në historinë e Kosovës kishte qenë pritja e tij, pritja që ishte bërë atij në qendër të Prishtinës. Rrjedha pastaj e ngjarjeve është jashtëzakonisht e interesante, sidomos një farë dualizmi mes ti dhe Hashim Thaçit, që do të kulmon të pastaj pasi që të vinë në pushtet si dy miq, po që do të ndoheshin pas disa vitesh. Zoti Limaj vazhdon me projektin e tij të nismës për Kosovën, por historia edhe historia politike, po jo vetëm, e ka karakterizuar pra zotin Limaj si një prej personazheve më interesante të saj. Sonde me zotin Limaj do të flasim për jetën e tij, për rrëfimin prej lirimit e deri tek gjitha ato çfarë e pasuan zotin Limaj në politikë, por jo vetëm. Do të flasim sigurisht edhe për aktualitetin politik. Zoti Limaj është kryetar i Nismës Socialdemokrate dhe sonte është me ne në Pressing. Mirëmbrëma, zoti Limaj, mirë se erdhët. Faleminderit. Kisha më dashur të më nisë emisionin regjia me disa pamje, pra para 16 vitesh, pra ka qenë një prej tubimeve, mendohet që ka qenë tubimi më i madh në Prishtinë që është mbajtur ndonjëherë, ku ju u shpallët i pafajshëm dhe u kthyt në Prishtinë. Që ju kujton çdo momente, pra është këtu, pra derisa na flasim janë disa prej pamjeve, edhe pastaj një fjalim që ju mbajtët tek Fakulteti Filologjik. Besoj që më kthyen para 16 viteve. Për tjerë të 16 viteve, në fakt, vetë aktakusa e gjykatës e Hagës, në atë kohë Haga ka qenë si institucion që e kemi perceptu dhe një orë ne e kryuar në prish Jugosavinë, më të e përndër një gjykatë që në perceptimin tonë, ka qenë gjykatë që do të mirët me ata të cëtë kanë nëzitur, kanë iniciuar luftën, krimet në Jugosavinë, pa ka shumë më së rëndë jemi të vojë për një gjykatë asë e që ta misioni saj ka qenë hetimi dhe gjykimi ose procedimi atyre krimet mba që kanë do në Kroacinë Bosne, dhejre të Srebrenica. Pra për qindra mira të qindra mira të vrarën, pra për si në Kroaci e si domos në Bosne. Dhe bota pas uftë të gjytë botërës kështë e pa krimi më të maja në Evropë. Dhe ju kujtohet Vukovari, ju kujtohet pastaj, po tam si tema këtu, besoj njerëzit e kujtojnë Vukovarin, rrëthimin e Sarajevës, me muaj të tërë, blokimi një qyteti, bombardimi qytetit, ju kujtohet masakra Mirkalles në tregun e Sarajevës, pastaj rrëthimi atje në rrëthbjeshve të Sarajevës, blokimi i krejt qytetarve, një kry qyteti, arrestimi dhe mbajtja penge Alija Izetbegovicit, deri bombardimi Dubrovnikut, një nga qytetet historike e krenare, jo vetëm për Kroacinë, por për njerëzimin. Trashëgimi e gjithë botës, deri te ajo më të mërshmja, gjenocidi në Srebrenicë. Besoj kujtojnë ato filmet, ato filmimet e pushkatimit gjakftëft nga prapa të djemve të ri, një dalë disa incizimi, ka qenë disa video. Në më thanë, në percepcioni gjithë njëve ka qenë, kjo gjëkatë është kryuar për iniciosit, për ata të se kanë kryetur krimet maja në farë njërë me të ndresi viktimave. Dhe këtë këtu, në 92-3, kur është kryuar gjykata Hagës, lufta në Kosovë ka fillu në 98, dhe perceptimi ishte që ajo është e gjykata është për ta. Mirë po, dalë nga dalë, gjykata, misioni gjykatës filloi në farë njërë të shkoj për shtati politikës, një lej balansimi të hetimeve. Edhe unë menej që këtu fillon ka paka shumë një sjellje komunitetit ndërkombëtar, si me thanë, duke shiquar me nagishtav, duke filluar e të leruar në mënyrë të heshtur regjimin serb. Dhe nuk ka pas një qëndrim të komunitetit ndërkombëtar për shkak si që ka pas ndaj nazizmit. Me bërë një prerje, një denacifikim, një distancim, dhe një shpetim të kombit serb.
Vetë fakti se mënyrën se si ka fillu pasaj edhe gjykata dhe zhvillimet politike, ata nuk kanë qenë gatshëm shumë deri në fund pastrimin e asaj politike që në sidiale të prodhuar nga Miloševiqi me eksponentë e tij. Përkundër kësaj fillon në një mënyrë që siç është konsideruar një farë lloj balancimi me bo, edhe në fakt Për Republika Srpska është. Shaja e parë. Nuk është që e keni prit kuptimin që jo, dhe, për, të përtëm... askush se ka prit që mund t'jene edhe krerë të UÇK-s pjesë të asaj. Sakt, se shiqeri, për mosat e luftën së Kosovin ko diçka tjetër, gjithë që nga ko tjetër. Edhe po thënë perceptimi jo në gjykata ndërkombëtare për krimet të luftës, ne kemi po vetëm në Nürnberg, për para në histori kemi lexuar se kemi po filmat e tyre. Dhe logjikisht, atje shkojnë krimet të nivelit të papar, dhe më krime së që falem, pra to, për një nivel të tilë të krimeve. Dhe një nivel të tilë krimeve, aja ishte zhvilluar në këto tri vende. Edhe pasaj edhe krime ndaj, ose që në citin ndaj Kosovë që kështë zhvilluar forësat serbe. Dhe ne ndë një, si me thanë, nëse në Kosovë kështë ndodhë, nga anë këtë rase, forësat fshirë të anë ndaj zhvillim, Për masat e krimeve, kanë qenë qajtë vogla, se që ka mund gjykuar në përgjykatat e vendore duke shtuar, që në Kosovë ne kishëm unmiko, ne kishëm komë të bashkuar, e kishëm Kosovë. Pse kryo gjykata në nërkomtare Angës? Për të ofruar drejtësi të pavarur, sepse palët kishën konflikt interesesh. Në Serbia nuk ishte, sur që s'ka sët, as nuk është minuar që do të shkënte dhe do t'i funde para bankës akuzuarve njërës të vetë, po dhe Kroacia ose Bosna dhe u pa që një mekanizm i till, pra lemrën edhe për vende tjera, se krimet dënohen, krimet nuk falen, nuk harrohen dhe nuk vjetrohen. Kjo që ka ndodhur pasaj, në 2003-ën, kur është shpallur këtë akuzë për ne, besoj edhe për qytetarë, për ata po flasë të qytetarë, për gjithë ka qenë, unë besoj për gjithë ka qenë, një befasi. Se nuk mendoj që ushtria shqiptare e Kosovës dhe ose pisarët e saj kanë qenë ato për masa të shkuar në gjykuar në të shkuar në Hagë dhe tjetë në një institucion gjysor me ata të cilët pretendohi ose dyshohi që kanë bëtu krimet për së të folëm gjenosit, për shumë në këmë qenë në një ambient 33 muaj me njerës të cilët kanë qenë edhe jenë dënuar pasaj për gjenosit, që kanë qenë kreator të gjenositit, jenë dënuar me burjet përjetëshëm, me ta kemi nda ambientet për 33 muaj të ashtë, ma gjenë një grup njerëz generalist të cilët kanë kryer masakrën e Srebrenicës në 99 dhe ne të Kosovës tre vet, po edhe neve na akuzonin për gjëra, jo për një shoplak, jo për një vrasje, jo për një gjatë, domethënë në niveli kishte ra, ideja kishte raja për çka ishte krijuar gjykata, kishte filluar të thonë se tham një lloj balancimi që ti mi marr të gjitha palët, të hetohen dhe të bëhet një balancim. Edhe ky balancim po na kushton edhe sot, jo vetëm në kuptimin e drejtësisë, por po kushton në aspektin e politikë të stabilitetit në rajon, pse kemi më pas kohë me fund. Patjetër, me krijesa me zhvillime të fundit. Sidomos krijesa e Republikës Srpska. Legjitimimi ose njohja në farë mënyre e territorit ose rezultatet ose produktit të luftës, duke ja njohur, legjitimuar atë krijesë si dhe shkrijuar mbi bazën e gjenocidit, dhe që sot ju keni probleme me Republikën Srpske, në ande Bosna nuk është e ratuar. Domethënë, Po flasë se, Leo, ke po shpesh banë shkare politikë se kur të ashe, dalë ga dalë, kur sistemi drejtësis i përshtatët politikës, jo për shkuar të vërteta, po për të ndjekur politikën, gjithmonë pas e ka, është kontestuar, është debatuar, është... Edhe unë besoj që edhe qytetarë në këtë rast, edhe qytetarë të Kosovës, vetë akta akuza ka qenë befasuse, jo vetë për neve, po për Kosovë. A keni pas të të shkojmë me radhë prapë, për ato se qëfar ndodhi, pra për momentit të arrestimit tuj dhe dhe i tek këj moment i lirimit, pra që po themi që është përvjetori i lirimit tuj. A keni pas për alejmrime, përshka këse ju në momentin kur është pol akta akuza, ju keni qenë në Sloveni. Sloveni. A keni pas në i për alejmrime që mund të... Absolutisht. Asnjë paralajmërim, absolutisht, asnjë paralajmërim. Duke marrë pasur tash një segment i OKB-së, gjykata ndërkombëtare për krimin e Jugosllavi ka qenë krijesë e shkruar nga Komitetin e Bashkuar Këshilli të Sigurimit. Ulmiku ishte nga organizata e Komitetit Bashkuar, ishte pjesë një organizmi. Ulmiku ishte këtu. Asnjë paralajmërim nga institucionet të tashme të Ulmikut, nuk kanë lëvizur drejt aeroportit. Ulmiku e kanë kontrolluar hyrjet e daljen në Kosovë në atë kohë. E kanë ti levizit tona,
Ju kanë lënë me... Në legionar për Prishtinës, jemi shkuar në Sloveni dhe unë kam qenë në Sloveni kur bilek prej gazetarëve tonë, Shaban Buza, nëse nuk ka bëjë ka qenë korespondenci i Reuters si Shabani, profesori nderuar, ai më ka thënë telefonieri i parë që më ka pyetur ka qenë Shaboni ose si më ka informuar. Absolutisht desa më ka thënë Shaban Buza, unë s'kam ditë. Shaboni sigurisht për shkak të agjencionit ku ka punuar, Carla Del Ponte më kujtohet që ka qenë sipas Shabonit edhe pasaj u po. Del Ponte ka qenë në vizitë në Malzi dhe nga Podgorica e ka publikuar këtë akuzën për mua. Imagjinoni se si janë publikuar ata këtë akuzë. Nga Podgorica në konferencë për shtep e ka publikuar emrin tim. Dhe Shaboni më ka thënë në telefon me keqardhje, një herë u munduar me në fund pak më bot. Po me gjet apo a kam informacion kur apo që ajo nës se kam idenë për çka po flet. Tim krejt tjetër. Dikur tha, kine informacion të atë tjetër, shu ju kësë gjëmë. Ja, ta, kështu tha, për një keshë tha, po që ta është ta morim informacioni për Podgoricë, se sa Del Ponte tha e ka ngrita këta akuzën për ju, të shfajri koftë. Kjo ka qenë informacioni e mi parë. Asë një informacion, dhe asë një sinjal që thotë, nuk e kom pasën dhe në atë moment. Dhe pas ta kemi rakë kontakt me policinë sovene, dhe kanë fillu procedurat normale. Pra ju i keni kontaktu edhe pasaj nga Slovenia, pasaj një dërgurë? Dikon, dy javë kam qëndruar në Sloveni, për shkak të procedurat të eksadimit, që një shtetet, për ndallim për Kosovës dhe të shtetet dhe respektim procedurat e veta. Në aspektin formal, shteti Sloven, unë jam gjetën në teritori Sloven, aja ka qëndarë të respektu në ligje Slovene, që shkohet e dilit para gjukatës, e njësët procedurat e eksadimit, ankesave, gjitha ato, nëse ju ankoni, mundu me zhvillu një procedurë, ankoj për mos moj e kësa duhem, dhe më thamë, në pjesën formale, knoqa ose respektimi, gjitha procedurat e shtetit. Dhe së venet natyresht, si që janë, duke respektuar shtetin e tyre, kanë zbatuar pjesën formale, dhe në këtë zbatim të procedurave ligjore formale, kanë shkuar dikon rrëtë dy javë. Duke morë dhe deklarat në timi vullnetare që une nuk kanë kona dhe për duhet shkojtë sa ma shpejt atje, mi u përgjese në fundë njëve në kështë akuzuar aga. Mas dy jave, zbashku me një drejtos së vend në aeroplanit civil, jem shkuar në aeroportin e Amsterdamit në duket. Dhe nga aty, dhe më thënë formalisht në ndërzu letrat të organet e gjykatës së Hagës, ata e kanë marrë në bikqyrje dhe në paraburgim dhe kështu fillare ajë 33 muaj diçka qëndrimi të ematje. Këtë qenë atëherë 30 vjeqarë? Po, 32 vjeqarë. 32? 32, kërë i një liru apo kërë i një ranë? Jo, kërë i një ranë. Kërë i një ranë? Kërë i një ranë? Në më thonë, 2003-ën, 32. Fakt, një javë dhe ditë masi kom bushë 32 vjeqë. Në këllë, unë më shku me 7.000 shkurt, dhe linje me 4 shkurt, me 7.000 shpalla këta kuza, të 2003-ës, kështë për vjenë 32 vjeqë. Dhe edhe shku në një, pas e shku me një ambjent atje, që është pak për atësore. Shka ke, pro, qëfar njësije kështë, ose që shë kujtoni qatë moment parë, kur hynët, pro, mrena katër mureve, mrena Qelis, edhe mrena ati burgu, pro, që vazhdo në me që një famë shënë burgu i hapë. E mire kësaj punë, mire kësaj punë, që se di shka të pretë. Dhe nuk i di ku jetë i shku, nuk i din me qka po bëda faqu është, shkën të kanë marë. E vetë me e gjo, besoj është, kjo është nuk në rrasën tim, për besoj të gjitha tyri që ndonë, është që në duket paradoxale e pabesushme, që një jetë të tërë e ki kushtu drejtësisë, një jetë të tërë ki punu kontër që asaj me ndonë, që a krimi, që a gjenocidi, i ka në anën e kundërt, ti në fakt, janë kondër në nërën e gjukatës, që ti e ka gacë me dhe me luftuar me nërë gjenocidin, me nërë krimin dhe ndaj dhunën, sepse në këtu që a kemi bon, asë që tjetër, përve që jemi ngritur për të ndalu krimin dhe gjenocidin që e bon dhe shqiptarëve. Dhe në një situatë, në një moment, ti këthejesh edhe bosh, si të është, në një moment vjen e shre vetën në anën e njëjtë të atyre të cilët ti e ka gacë që dalësh për valë me nërat krem dhe gjenocid që ka ushtruar, ase politike që ka ushtruar një gjenocid gjithë u savinë. Dhe më tha një paradoks, ullë bashkë gjelatje dhe viktima, e shë ato, unë e këmë pasë krejtë krejën në shtetë i sërbë.
Në kur ka qenë edhe Slobodan Miloševiqi? Gjithë. Gjithë. Një Tinbull. Po, Miloševiqin e kam takuar atje. Mas me e ka ardhë Šešelji. Dy javë, jo, një muj mas me e nëse nga bëjt. Šešelji ka ardhë Jovica Stanišiči, shefi Udbës. Po. Dy vjetë kam... Kemi ndarë një ambijat në Jovica Stanišiči, kemi nejtë bashkë. Njëtin pavion. Gjithë ditën. Kanë qenë ndome me pavione? Jo. Në katin tonë, dhe më ka pas kate. Po. Në katin ku kemi qëndruar ne, tre shqiptarët kanë qenë disa prej tyne, në mesin e tyne, ka qenë Jovica Stanišiči, me të se bashku, minimumi 2 vjetë, kemi qëndruar gjithë gjithë ditës bashkë. Në një ambijente, kemi ndo ambijentin, me thonë një farsaloni, pasaj edhe levizit jashtë e gjithë ato. Përveç atyre momente ku ka pasën, mbyllja, kur mbyllesh, ndryshe, të e të nditin kemi qenë bashkë. Miloševiči ka qenë tjetër katë. Miloševiči ka qenë një katë tjetër. Po ju keni rëfy një moment kër një po, imi takuar një vizit. Keni shkëmbyllë një... Në vizita ne imi takuar si cilë me si cilë kër në kanë arë familjarët. Po. Për shumë kër arë gruja Miloševiqit. Një vizit, që ka qenë vizitë më shpesha gruja. Në dhe ne dhomët e vizita kanë qenë balë për balë të hapëra. Aty imi takuar, imi parë. Me të gjithë, nërësa ka ndodhë me Miloševiqin kam me... Veç një dyna ka ndodhë në ashenësër. Kryu dikura e parë, si me thonë, kryu e klima atje e mrena gardianët e dini që ne nuk kemi një që atë bëndë probleme. Një parë, si me thonë, një lojë respekti, një katë cilës. Edhe në ngritë, ishte ashenësërë, më ngritë në katën e... Unë isha në katën e trejta, në katën e dytë, dhe në erdhë, ashtu e në momenti kërë përcelën vizitat, unë e zbashku në ashenësoj, veç nga dy. Edhe me përshëndeti, dhe si kalohë në vizit, unë e së të... Dhe thash... Komë si me së më folë. I thë t'ju? Po. Tha pse? Thash... Arsyja që krejtë në imi që tu, jetë ti. Keni bot detra me gjakë, një rësavi. Unë e di që ti i kalohë në letë ato. Atë gjakë që ke dirë, se ti e ke bo. Po, onës jam i gatë që me kalu atë gjakë e me full me ty. Ju një shkaktari krejta se dhimje, vujtje, krimeve, gjenocidi që keni kryu njerëz vetje, të viktima. Kosova alole nga në tjen nga ishe që ka ju e keni shkaktu prejta dhe të shtatës, ti personalisht kërë ke arën për shtetë. E pasaj e kësh me ndonë vendet tjera, po më përplas për vendin tjen për Kosovën. Dhe unë nuk jam i gatë që me kalu a detë gjaku që ti e ki kriju, e me të volë ty. Vashdo e ti rrugën tane, ne turnën edhe këtë ditë, këta e kanë punë të veta. Edhe veç që më ka thonë, okej, më ka kërku falje edhe, mos kemi folë, dhe më pojë mi papu, me folë, me Miloševiqin asë njerës kanë folë. Që ke ka qenë arsye, me të atjertë po. Me tjertë keni folë, përfshirë Šešeljin, Ivica Stanišiqin, edhe të atjertë. Po, me Šešeljin e ardhën, takim ju një parë, kërë a fundë në salën, më ka drejtu me emën e me mbjemën, edhe arë më ma uru lirinë, këpëtëni karakterin e Šešeljit. Ju pe këpëtëni aj rebeli. Si me thonë ne, si të imë ne Shqipë, Qaralas. Do. Edhe... Më drejtu me emën e me mbjemën, ta du me ta uru Pëshërimin e Kosovës, jatë qatë në dorën. Tha, amo, tha, nja kënë e mu këthy, tani për tani. Mësë ju përshëndetëm, thash, nële bimë edhe herë mu qatë dorën. Tha, kjo prekosisht, thash, ne kemë mu këthy gati. Thash, bimë edhe herë qatë dorën, tha, pëse të rëzgate me edhe dorën, thash, nële të orërën që thash, kur dë që të këthe jesh. Dhe njështë, thash. Nëse gjaj po për ledhe herë më këty, të është hapurime sëtë për të apaj, për kja punë më ka vdekë kurri më këty atje. Ne, du më abete, qërë. Edhe kena bisitu që është tjene e kafës Berishës, më abetin. Kafët Berishës? I kujtohet kafën e Berishës, ka me shku me pi kafën në bjesh Berishës, kështu ma ka pasë shumë përësi në luftë. Ka qenë një prej deklaratave të Šešeljit? Po, ne pej. Nga peja në tobimi, mitingi, radikalve... Sa i ka qenë, pra, ajo paraqiste, si edhe ma josh për se sa Miloševiqi, pra... Po, ka qenë një miting, Vučiči, kjo Vučiči, sot kjo... Presidenti aktuali, si vizit. Kjo që sot miklohet nga të tjerët, ka qenë në mitingu në pejës, partia radikale. Dhe Šešelji, atër zhvillen luftime në bjeshkële Berishës, ishe blokuar rruga, nëse kujtohet rruga Krykës a Pushnikët për pejë,
Dhe në tubimin e 5, Shesheli ka pas paralajmëruar se unë do të shkoj me pikë kafën në malet e Berishës. Do të shkatërojmë në qëkën. Edhe, i thash atje, është se si erdhe. Bile me përqen kërraj këtë këmë dëgju, dhe aja ka thonë një televizion sërbë. Ta që po plasën në kujtëm, dhe hiqë, asë një gjonë s'ka... E ka përmendë, dhe. Edhe ka thonë në sakë që shka qenë, që ti jemi korrekt. Asë një gjonë s'ka shtuar komunikimin tonë. Ka qenë komplet korrekt. Ne interpretimin asë që ka kemi vojnë në Ajnë Hakë. E thashë pëse sërdhe, të këmë pritë në Berish. Pëse tha, këtë dojë që është përdallë, në jam e marë dhe me orë në Berish. E me, unë e ditë, tha që këni posë pritë në më këshë i vra. Thashë, pa, tërbë e kom ma mirë, dhe si shorë, në hakë, këshë e vra, asë, në asë, të edhe, kështu që e orë të pleshni. E dhe ka e majtë, dhe e këmë shku, tha, në për Prizren, në Brezovic, e jëmë largu, dhe si jëmë... Këtojt e rëbet mja rruka qenë për pas prevalës e lirë. Përshka këse kjo Prishtin pej, magistralja, përshka... Ta shpa pasin këtore të praj komunikimit tonë, për kjo ishte propaganda. Propaganda është shëllit atë kohë, luftë në zitë, se kanë me bo këta, kanë me bo ata, do të shkojnë malet Berishës, ka më ullë aty me pikafën. Ta shti, unë të kumpritë për të serë dhe me pikafën, për serë kërkush për juve të jemi pikafën. Që të ma betet lira. Okej, në fakt, ka posë plët rëfimi, ju këmë dëgju dhe kështu dhe privatesht, pra disa për rëfimi me të bërgosër tjerë. Ju atëherë këni qenë tre të akuzuar nga Kosova. Pra që këni qenë faktikisht njerës me cilë t'ju këni bashkëluftetar t'uj, pra nga e një të zonë që ishin tre prej të parve që ishin. Haredin Bale unë dhe Isako, Isak Mosiu, ne tre këmi qenë. Haredin Bale atash është... Pra, ishtë të shpalli i fajshëm, ka është duhu dhe një kohë, është indjerë. Po, është indjerë. Redini ka qenë aty edhe më kujtohet për shumë Milutinovićit e ka pasan Redini. Kryetari Serbisa që e minim. Edhe, e shumë ullë, për e thetë Milutinovićit e tha që është për maj mirë ju. Për me, ne kaloj shumë. Që shqiptarët e ndryshe, në shumë se e ndryshe, për sidomës qëndrimi ju në tje ka qenë këtë ndryshe, për shumë asë rrasë i sakës i me interesu për asë një gjanë, atës ka pasën, nësë kemi pasën si një qanë të veçantë, në shëshin bashkë, për shëzë gjë bashkë, në ndarja ushimi, zëse në bashkë. Edhe, Aredini për të të për të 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 A ka thë njërë matë madhe që mu, djallin e Selmanit, një rapsed i njërë i anës të vëndje, i Drenisës, djallin e Selmanit me krytarin e Serbis, me Milutin e Vishin, këtu bashkë, ti e tha ki 5 euro rogën, unë e 5 euro rogën, rogën e kemi të barabartë. Me krytarin e Serbis, e ishën në të kartelën e epshin. Po, për shpenzimet. Aja vore që jamë që apo ditë që shënë ka qenë, e tha këshur kujarë, të barabarim në i dy. E ti ka posë edhe këso farë muhabete në të në të rrethana, në të ambient. Që që kujtën këtë moment, pra është, po me që kemi fakt është momenti kur i një shpall i pafajshëm zëtirimoj. E mirë që me thë, shqeqeni, që ta është momentalisht të është të e lizuaj akëgjitim. Unë, si jurist, pa e thonë. Ende pa thonë, jeni fajshëm apo pafajshëm. Trupi gjukus, ju shpall të pafajshëm në të gjitha pikat e akta akuzës. Po, ta është këtu, para se më orë të kjo fjalla finale. A i ka një 40 minutë të lezën akë gjykimin. Pa e thonë, jeni papajshëm në pikët akë gjykimit dhe në kompa lirimin. Se thëtë, nuk ka prova për kitë pikë, s'ka prova për kitë pikë, s'ka prova për kitë pikë. Pra, po, se si binin... Po, pra, u sheshe që shbin pikët akë akuzës dhe s'met asë një. Aja që ka metë kënë fund të një vetëm, aja fjalla not guilty. Po. E, kërë ka kry me mu, pikët akë akuzës, a dalë të Heredini, edhe për, të Heredini anartë dhe një pikë ku thotë, vërtetohet, ka provat mjaftushme për një njërë nga pikat, se prokuroria ka vërtetuhet se ka marrë provat mjaftushme, aty është e shqetësimi jam. Ende pa, ose ma mirë me thonë, në ngritja në kam dhe shpallja pa fajshme, mo nuk ishte diçka që se pritë që asish, thonë për para, shqetësimi jam ishte të Heredini të arsisi do t'i komunikohet dhe sa do t'i komunikohet. E për kuptën? Se ne imi ka ullë, kër ne ka ledzua këtë gjykimin, pikat, 20 minuta. Dhe aja në gritja në kamë, këtë formale, jeni pa fajshëm, jeni fajshëm, që drejtohet juve.
Në ato 20 minuta, unë e kam pa që unë edhe Isaki jemi liru nga pikat, sepse gjykoci si thonte nuk ka prova, nuk ka prova, nuk arrit me vërtetu prokuroria nga jashtë dyshimit e bazuar, ku erdhe Redini, nëse nuk ka bënë 2 pika, dhe prokuroria ka arritur të provoj, dhe ajo fotografia jonë, ose fotografia ime është shqetësimi që ende po thonë e disha sakt që Redini do të dënuhet, por nuk e dinim, pritnim sa. Kje kredin se nuk ka bëj ka zgjatën 25 minuta. Dhe kjo e fundit në kam është dhe që e pjesa formale ma që praktikisht ne e dinim. Pa ju u shpallet i pafajshëm, po më thatë pare se mëjë në mision që ju, edhe pse u shpallet i pafajshëm, i kishit disa prej familjarëve tuj që ju prisnin pa. Aty jashtë, për edhe mund të vazhdonit pra, pa. Si njëri i lirë me vazhdu në qytetë, ju keni vendos edhe njëherë më këthy, edhe me qëndru edhe një natë me Ahirdin Balaj në Burg. Po, unë edhe Isaki atë djetë jemi kanë të njërës lirë, prej ati momenti ku është shpallë pa fajshëm, ne kemë njërë lirë dhe kanë pritë më pregati dokumentacioni dhe më liru ai dokumentacioni format. Dhe ne kemi mund të komunikojmë të e për drejtë, me njëherë me njërës i talë, me dalë, me komunikuem më pa. Kishte vite po apo në kushtet lira. Pra asë nga si Isaki s'kemi pranuar dhe kemi shkuar edhe një natë në jemi këtu në Burg, për me atë natë me qëndru bashkë me Haredinin, dhe të nesë me pasaj në ura 6 me 6 apo 7 jemi dalë nga Burgu. Kështë që atë natë, atë ditë nuk kemi planuar me dalë jashtë salës. Pavarësisht që në të thonë atila, kur ju shpallëj të pafaj shumë o policia, shumë super shumë policia me në qëndru s'ku që shkinë ata polisë rejtët. Nga një moment ju një njëri lirë dhe gjitha të mosat binë, dhe ata më fillojnë kanë qasje ndaj njërë të lirë, nuk ka më kufizime. Për ne si shumësu me atë fërsitate, si shumësu për 34 mujë një odisiat. E këni bo rutinë për mi... Po, pëse mi dhënë durët. Mi dhënë durët që për mi mu prangosë. Po, normal, si shumë ishte... Do më thonë, ndjeka procedurës, prangat me dalë në dhomen tjetër, më këtë i përsëri në salën e gjyqit, që thë ato ishën bo rutinë më për ne. Dhe në atë moment kur mbyll gjykata, në uruan gjithë stafi, edhe prokurorisë, edhe të gjykatës. Se zakonisht, kur të kryzë ka punë prokurorit jetet, kur që s'ka pas personale për profesionale, pëse ki marë, ti ka marë 3 vjetë jetë e 4 vjetë të një mosë. Po, djenë në fundit jetë, të uren. Edhe, ne, për nëse avokatëve kërkuam që, sepse Haredini në shmangët. Haredini ishte njëri me status tjetër. Dhe s'kishë mundësi më kontaktu më pa me Haredini nga i moment. Dhe kërkuam që të këthejmi në paraburgim, jemi shkuva atje, kemi qëndruar dhe një natë, bashkë, kemi angër darë, kemi nëjta në të rëthana që kemi pasë, ishte eran, ishte fështirë, ishte zëmërthyrë, edhe në fund, në mëngjes jemi përshëndet, ndikon 6 mëngjes, kemi dalë nga objekti për aburgimit edhe jemi arë në aeroport Harrova, me tonë që në momente kër jemi shku, kër a shpallë vendimi jemi këthy në paraburgim, të gjithë të gardianit jemi po 2 rejshtë, rëtërështë uarë dhe në kanë drëve trukitër, në kanë pritur me... Pra që po këthe ishit të... Po, si të lirë, me nauru lirimin, sepse për me tonë të gjithë të gardianit, dhe një që gardianet e tje gati e të kryjë fakultet aty, që ka së më dëgjojnë. Ata kanë të dytyruar me ne gjitha proces gjysorë dhe mund pëjtohet për shabë kërëmi futni edhe realizua këtë akuza për një. Kër realizua këtë akuza për një, ata ishë mësume në dëgjua këtë akuza, lejë këtë akuza, ndaj në Vukovarë, në Bosne, atje, të më tonë, krimet të meshme. Kër dëllë mjerë, se përdo të njërë për gardianet Këto më këte po bëgjën e gare, ta. Po që është të mundë që që keni përfundu këtu, me këtu pretendimit? Po, që ako këtu, ta këtë. Nështë ata kanë në e këta ku së tjetër, ta këtu. Ta se këtë që po ndëgjujmë, ta. Që kemi ndëgju në e këtu, e për qëka e njerës, ato vë du me thonë të e ullja nivellit, ka dhe, si me ta kritë, ullja kritereve të nivellit gjykatës Hagës, gjykata Hagës, e Amri Madhë. Edhe si që tash për më këtu jetë në 6 ore e mi dalë, në 7 ore e mi shku në aeroport. Ju këni mëllim Prishtinë dikur ka mëromja? Po se atërë, në fakt mund në karo me qëndru, sepse atërë jemi të full për 2005, në lidhet aviacioni me Kosova, janë dhe Kosova ishtë në sitatë,
Për ju vazhduesi njëri i lirë për Kosovë. Po, pa tjetër. Nuk është ju organizu diçka. Në aeroport, në aeroportin e Amsterdamit jemi nda dhe ma i lorë në Vienë. Nëse kujtohet atë Vienë ka pas vetëm ora 3 aeroplan. Dhe më thonë prej nëndëve, mëngjes, ne kemi qëndruar në aeroportin e Vienës prej nëndëve mëngjes, deri në ora 2-3 kura njësë aeroplani për Prishtinë, se s'ka pas tjetër. Prej nëndëve mëngjes në aeroport kemi qëndruar. Aty edhe pasaj aty plot shqiptar, plot qytetar ton, njerëz se në farë mënyrë Vienna në atë kohë ka qenë edhe ansht, po në atë kohë shumë ka qenë ullkryqi i lidhje. Po për gjithë Evropës edhe botës. Po sepse gati thoi vetëm Asion ka qenë një lidhje rregull. Ka qenë ardhja në Vienë pastaj me ardhmën. Po se vetë ja lën linja rregull, atë ka qenë thoi Asion, se s'ka pasur lidhje, s'ka pasur shumë linja e aviacionit Prishtinë me. Ku shpritin në aeroport Prishtinës? Në aeroport Prishtinës pasaj na kanë prit krejt këta kolegë që ke bilion këtu. Prej kryeministrit, nëse nuk ka bëjë Bajrami, jo, nuk ka qenë, Bajrami Kosumi. Bajrami Kosumi ka qenë, po në 2005 ka qenë... Bajrami Kosumi nuk ka qenë aeroport, po nuk në profesisë e ti, po ka qenë kryetari Partisë Demokratike, ka qenë Bacia Kopsi sekretar, ka qenë duket Agimi, Azemsyl, ekipa krejtë komplet e ishkërësia Rusia e Partisë Demokratike, trupa mbrojtëse e mduket. Kanë qenë, po më thuje, gjithë të shokët e bashkëtuar, ka qenë Recep Selimi, nëse nuk ka bëjt. Për përre se me dollë të të bimë, nëna këtu është... dhe bashkëort, ja? Pra jenë një që tash nuk jenë njëtë fakt, asë bashkëort e juj, asë nona juj. Asë baba. Baba edhe nona më duket gjatë tërkos nuk i keni pa, sa keni qenë në Hagë, ndryshë për i familjarëve tjerë. Njerë i kom pa. Njerë ku e shu nona në ka pa s'para një operacioni. O zbëlluar në smundja e kancerit, sa kom qenë në Hagë. Sa keni qenë në Hagë? Po, edhe demirë e flurimi e kanë cilë. Me di pa të thanë që onët, bëmëna unë ja thamë diagnozën me biseda me nonën. Hajnë fakt e kishë ditë, ka qëndru dy ditë me mua dhe po më ndora me e thanë edhe në që kur gjësështë e disha që mund të kënë të shku nana halë. Tha, e di qka ka mune, tu ke punë sa kur gjëheqë, i marë me më të pa dhe më sëllat për mund, për fatën, se... A në even atë një mjekë që 9% nëse vute në presin ka të lashe, mune dhe me vdekë, deshti zoti nuk vdekë. Në pritje, jetoj edhe disa vite mas lirimit tim, po naturisht, në 2010 ishë prej kancerit. Të shnime. Edhe këta njerës, këto janë 2,9% pleshtet tonë janë dëvdekur. Këtë baba. Pro këtu sa vjeqarin, i zotin ime, ju një 77 nesh, 34 vjeq. 34 vjeqarin. Baba ime është këtu, ka vdek të një baca morat, baca lush, dhe më thajnë e këtë njerës afrët me të pleshtani që kanë vdekur të vetë gjithë. Hoqja si këtu një amdija, dhe se amdija dhe këta. Qëtu gati të kretë njës, që, këto që po vlasë, këj ka pas 83 vjetë ku i më liru une. Amdi lime, edhe ka vdek, mas një kohë, ka vdek gjithë ta pleshë, këtu e për 4-5 vite, gjithë ka vdek mas i më liru. Dhe asë njërë nga këta nuk është më gjallë. Edhe, kështu jetë. Pa tjede, dhe më këthy të... të tubimi. Pra, jo që kemi po në tubim, pasaj e kena komentu shumë edhe gjatë. Tubimin e zëmune të regjia disa për i fotografive ma të famshme të ati momenti, pra, që ju i një, po thejme, njëri kërësor, me qenë se ju lirut, zëtë i thohë që është pas jush. Shumë kush besën se kjo moment, pra, ku ju këthytë si triumfus, i pa fajshëm, pra, për një procesit gjatë, një hero, pra, në Kosovë, ishte momenti ku ju në realisht fillu në problemet mes jush edhe Hashim Thaçit, i cili si shqiet edhe në këtë foto është pas jush. Atëherë, pra, është 2005, 2007 një vinin për shtetë, por gjithë një pasaj është pa për dukeja si me dy koka, pra, Hashim Thaçit edhe Fatmir Limaj. Dishka që pastaj përmbyllet pas vitit 2010, ku ju edhe në fakt i prishnë raportet me Thaçin. A ka qenë kjo moment një për e ty në të parve që
i ka ndohë rrugë, me si është edhe Zotit Thaci, pavarësisht se të qenit në pozitë, ju qëndrut bashkë, pasaj ishit bashkë në pështet, po sigur kjo moment është pra fakti që ju ungritët, po themi, në atë moment si hero, dhe Zotit Thaci që ishte një lider i një partije që po humë të zjedhjet vazhdimisht. Shërën e pare, së pare, e di që ka pas dhe komente dhe drejtim për prej meje, për masi këtimi, kanë qenë dërë shtonë, këta me bërë, më së rëni ku ka qenë Kosova. Nuk do të me hupë më shpirtin, është që një ambicjet ka në kuptim, karjera ka kuptim ku nuk dëmëtohet të tjetëri, ose nuk dëmëtohet bandit. Nuk bënd me pas njerës për ambicje së rrinë kur gjo. Bëllin, edhe këtu e mblerë në botën e civilizumë. Po ju ato me të sëndu, me të rënu si karakter njërëzorë. Dere sa ju në karakter njërëzorë, dini me ru ambicjen, po ju me qitë para karakterit a njërëzorë, ku ta qitë para karakterit, pasaj për juve në njërëzit këthejnë figura, temat nacionale këthejnë banë matematika. Kjo ko, se shpesh më kanë përbiti për Shvizrasi, me thamë nuk, o që ne, unë e s'kam ditu ku jam, edhe me qëfar potenciali po bi. Po Kosova ishte keqë. Kosova ishte pavarë, ende nuk ishte pavarësin. Kishin filluar negociatat. Tentoni me fillu negociatat për Vienës, nëse të kujtohet. Masani kanë filluar. Ende ishëm në të pikat e këti Kajaides. Po, standartet para statusit. Po, standartet para statusit. Kishte ndohë decentralizimi. Nëse kujtohet juve, decentralizimi, pishë kishtë ndohë, se më kujtohet Lutfi Azi në kompanë në report këmë liru. Kështën Ministri i Pushtetit lokal në të ku. Ne vjen Lutfi Azi në këmë takun, vjen në lirimin tim, me lutën i mi arë bashkë. Dhe di që decentralizimi a ka tema qëndrore në të ku. Dhe në situat, më shumë se kurë dojë unitet, edhe në pozit dhe në pozit, për të ndërtuar një ekip të uniteti që ndërtuar, që u zhvilluar, dhe nuk ishte kohë... Në kësut me njëherë në PDK, e bënët një pauzë, tre muaj, pastaj unë e mbojë mëndë shumë mirë, pra, që fritej që ju mbase mund të bëni parti politike, mbase mund të kërkonit zjedhje mërana PDK-së. Asë njëherë s'ka posë aso situatër, në tre muaj, unë e këmë këtë nga pushimet verore në detit, një këtë nga një beteje madhe, Me i dramë familjare, me i dramë me jemi, kem të fojë parës ku kemi qenë, dhe natyrisht që njeri ka kështë nevoj për një pushim. Jo vetëm pushim, po në faktë s'kom pushu heqë, po për ato vizita, ato takime, gjitha. Dhe, në atë kohë dojë në uniteti, politik, edhe pozit edhe pozit. Edhe në dina mirë që ardhja ime i ka shërbyrë ati uniteti, mes pozitës e opozitës. Një kujtohet fjalimi e në parlamentin e Kosovës. E din kush ka qenë kryetari e parlamentit? Zoti Daci ka qenë. Akademik Daci ka qenë. Një prej atyre me cilët kemi pasë edhe shkëmbime tashpra në legislaturën e parë. Nuk kam pasë, si deputet, në fillimet e parlamentin, duke të e kam e para, tensione, pozitë, opozitë. Po vetëm të Akademik Daci më kaftuar me mbajt një fjalim në parlament. Dhe unë e këmë bëjt një fjallim parlament si qytetarë, si një e liruar. Po ashtu e vlerësoj edhe qëndrimin e ti, sa unë kam qenë në halë, qëndrimin publik i Akademik Dacit. E kjo këtu, pëtëm, ne e paka shumë, ta njerës. Nuk po më përgjigjën i për thotë. Ta shpërvjetu. Në farë mënyrë e ardhja emi ka shërbisht i uniteti që po flasë. Ne kemi filluar me njerët komunikimin me presidentin Rugova. Sepse atër ka pas vizitime, mësë me shku në grupë të unitetet e kujtohet ju. Ka pas vizitime. Sidëmos në PDK. Sidëmos në PDK. Ka pas debatët me ditë, me javë, me shku apo mësë me shku. Fakt më kujtohet për balin e përkësej. Dhe unë e dina mirë në rolin tim që e kam lujtër. Zotë i tha që ishte vendosni, pra ishte boni montaj, trupi i Rugoves me kokën e Thaçit. Pra kuptimin që ka pas një pahnajsi që pse Thaci përshkën të në Velani, pra aty në rezidencën e... Absolutisht, e konsitatat, pra ta dhe vendime, pra nda duhet të kalohet vetë një situatat tila, nuk e letë më mërë ato vendime, po kur falën për temat noja, dhe unë e di rolin tim aty, edhe në raport
akademikën që gjithashtu që ka luajtur ndër atë zakonshëm, edhe me presidentin Rugova, pastaj ndodhi vdekja e presidentit Rugova në 2006 dhe vazhduhet ashtu siç vazhdoi. Këtu kur gjithë s'ka pas kurgje tjetër përveç kjo. Tash, unë pa flasë për honës time, krejt potencialin tim e kam angazhu për me pas ashimtarë që në kryeministë. Edhe tha me krenari, bili-bili për me ditë, ju me shumë, me kre, ju bili e dini, ju si gazetarë. Krejt për kushtimin, angazhimin, e kam pasë që Partia Demokratike mi pitu të gjithë dhe të ashimtarë që me qenë kryeministë. Jam i bindur, sëtë, e kësha bët një të një. Je shodhej që është ishim të atë Kosovës, duhet me qenë kriministë i këti bandi. Mi fitu zgjedit, ju pëse duhet, se, po duhet fitoj zgjedit, duhet një legjitimim politik. Dhe ishte për mu jetike, për më besej për shumë njerës, Partia Demokratike dhe Lepara, dhe kriministë e tjetë kryetari Partijës Demokratike. Zot i tha që e din që mu përpara më kënë fruktë, po se dhe nëse kam pranuar. Dhe vite para se rogës. E din mirë, kështu që këtë përkushtimi jam e jovejimi, për gjithë strukturave, se nuk besej që ka pas u dhejqe ma lojale në drejtim kryetarit Partisë Demokratike, sa që ka pas atë ku, për asni kryetar, mësërë, asni kryetar në Balkan, nuk ka pas bashkëpëndur ma lojale se sa që ka pasër në atë ku, nësot i thashe, jo vishon, po tam për krejtë kryesi në partisë, u dhejqe në partisët, përkushtimi gjithëve ka qenë me pasë. Edhe këtu s'kena pas hezitim. A keni pas mik, a konsideroni mik apo thirr partner politik, dhe Thaqi? Jo, në, jo, nuk me leqë. Për shkak se zoti Thaqi, pra, nëse shojmë pastaj se si është sjell me bashkëpunëtor, me njerëz, pra, është dukë si një njeri që nuk ka as dashni, as urrejtje, ka qëllime politike. Jo, po më drejtoni, jo, po më drejtoni mu si e kam pas. Po. Unë e kam pas edhe ata dhe krejtë, me gjithë ata që kam qenë mu. Unë mik e kam pas. Unë e kam di për mik. E jëmë sjell, e kam di si mik, e kam përjetu si mik. Jo vetëm zotin Thaqi. Po me gjitha ta bashkëtarë që këm da eksperiencën i këm pashtu. Leo, në nuk në lu, një leo i futboli. Vedin edhe si në shku, nuk në lu njëftu në deti. Në pushime verore, një kujtimi mirë, një bankete, ose një parti si që përqujmë. Ne këta njerëz kemi nda jetën dhe vdekin, ja kemi besuar jetën të njerët jetën. Natyrisht që marrëdhënë në zhvillohen dhe në saza tjera, ato që këmë thonë, kemi dalë plumbi para për me mbrojt njerët jetën. Natyrisht që si mjek e kam prituar, edhe s'kam, as njerëz e kam po politikën para ti. Këtë pjesën anë ndjenjen mjek, se më besoj që ajo që kemi pas në luftën shqiptare, është shumë rëndësishme se këtë jetëra në politikë. Dhe në partner politik mund të kryoja në kryoja në rrugës, aja që është kryuar në atë ko, është kryemi sakrifices, është, si me thanë, në ka bashkuar një ideal, e pa kalkulime, o të pak një ka ona ime. Qa kalkulime në luftë? Vesh një kalkulime, liria, me gadny, me fitu. Edhe me këtë qenin time, me këtë shpirtin time, këmë përkushtu asaj ka uze, me sa këmë ditë e këmë mundur. Së këmë besej që beqindra mira shokën bashkëtarë, kështu që kjo ka qenë djesia, ju vetë ndaj ti, ndaj Recep Selimi, që më spëmen një radhazi, që është, përfëllë a rejgjën përshka që ka qenë nga pozitët e VV-s ka shku atje. E kam përrituar, mi kënë gush, për faktin që me rejgjën jam njohë edhe me herët, i mi kanë shok të studimeve dhe kemi nda një dhëmë të banimit bashkë, po për tek po. Para filimit? Vitën në ndajta. Vitën në ndajta. Si stu, aje ka qenë studenti i gjumës dhe tërësis, unë studenti juridiku, në ndajtë në atë në atë kohë, në atë kohë kërë në jemi njohër. Po për te i kësaj, dhe më thonë, ta në pasaj lufta. Në të rëqe mikë në ngusht, mikë të shpirët, nësë më të shumë shtu. Një që kënda të mirën e të keqen, jetën e vdekër bashkë. Edhe të tjerët, rrallë e zirë, basin Jakub. Jakubi ka qenë me mosh për të neve, jo vishonë, kurse ka perceptu Jakubin si një zyrtar, ose si një partner politik, po si një prind, si një njeri, më është pak ma e pjekur se ne, i kujdeshëm, i qetë, i komunikushëm, te për tolerant, bashkus, edhe është një vakaqa pike referimit. Ju nuk mëni me, është shtirë, se sa do leto me folë, po nuk mëni me marë me menë, se sa ka rëndësishme, për ne matrijet me pas një pike referense njërzore, e pjekurin njërzore e politike që ka pasë, Jakubi vjen nga një situatë, një 10 vjetë që burg, nga një profesor,
nga profesorin e Burg 10 vjetë Serbisë. Koha, jeta, sfidat e këshim posë për të pjekur. Dhe më pështetë një njëri tjilë, me një siguri tjilë, me një tolerancë tjilë, me një kujdes tjilë. Aden, për njëve ka qenë e jarëzakonshme. Për si cilën nga ne. Si cilën nga ne, jemi kokari se 7-8 vjetë. Dhe pa përvoja. Pa u sfiduar në shumë situata. Kur është, pra, pasaj dijet, se që si rrëdhen situata me syrshë dhe thosit, ju, pavarësisht që nuk e këni thonë asë njerë publikesh, pra, inicimin e akuzave në, pra, për Ministrinë e Transportit, plët njerës ofre ju, që kanë pasi një përpjekje të thosit, për me ju nëzirë nga politika, për me ju shu, pra, si një prej Ministra, përshkak se në qeverin e 2008-es, pra që u formu, pra zjedhe që u mbajten me 17 nëntor 2007, që fitoj Partia Demokratike e Kosovës, pra ju bënët Ministri i Transportit, ishte koha ku fillun këto rrugët, pra të fillu prej Fush Kosovës e autostradat e ndryshme, dhe kur ndodhe një aksion i madhë spektakular në Ministrinë e Transportit. Ju kini pas një, po themë edhe njëherë, nuk kini thonë asë njëherë publikisht, po kini lonë me kuptu që këta jo ishte përtej një procesit normal të policisë dhe të hetuësisë. Shëni, ne buaj pasoj edhe sëtë në shumë sene gjëra që përbërë, dhe nuk kemi durim një nënë, ose nuk kemi ndjesi dhe tjetrit, dhe zhvillime. I kalojnë, në kalojnë gjarët si fotografi. Fatkesisht këtë vendet dhe nuk kemi... A dhe që atë ndonë vendin tonë? Një e të sukur kërë jemi shiruar. Kërë jemi shiruar, në e si këmë të qënë liria. Cële ka qenë manifestimi dhe përkujzimi për mua për ty liria njërës që s'kemi jetu kur lirë? A dhe që në ndjesi a porë s'ka policertë. Së përna nërë kërkush me kërë muna me shëtit migratë sa dojmë. Imaginove, manifestimi liris. Me vetur pa gjonë. Po, me manifestimi liris, shlirë. Qështë ka që manifestimi parë? E pasaj ka ndodhë abuzime dhe... Për ata pëtëm, po se konceptin në kokën tojnë qka është liria, nësë kemi diqa liria, ne jemi shku të imësu liria. Nësë kemi përtu që liria në kopëta përgjësi. Ne kemi po veç lirin fizike. Dhe më thamë, për masat e liris, i kotë pa njëra për këtë kombi që të skajtuar kur e lirë. Pre Skanderbeft, unë qështë të thamë. Për mundenjë, krenaria, leze, gjitha sa në vishë të Skanderbeft. Kur më këtë kombi s'ka qenë lirë? Nesë një topë. Ne mundem e thonë, i nga konë pak më rëbër, nuk ka në dhonë pak liri, rëbë. Sikur ne ati me thonë, një dyur me ka thonë liri në prabër më shetit. Kështu 7-4 për mu ka qenë. Për të lirë, me kompletin në fjallës kur këtë kombi s'ka qenë prej kombi Skanderbeft. Edhe, dhe me thonë, kuptimin e lirisë nuk e kemi ditë. Se kemi kuptuar dhe në fond që liria shkojnë përgjësi, rrugës jemi mësuar dhe me liri. Kemi pa që liria ka përgjësi. Ka liria ka kuptim, kër respektuar liria tjetëri, kër nuk përgjët tjetëri, e shumë e shumë tjetëri që mësi se nuk është përkuvizimi i shkurëtër, ose varët në farë që atë se shikojmë. Dhe me thanë, një popull i cilin nuk e ka njofë lirin, dhe nuk e ka njofë për masat e përkuvizimit liris. Njëti popull, ku jemi arë në shtetë, për sëri, një të sitatë, ne kemi nduar, është falë këmë pavarësia Kosovë, deklarat të lëzu, ndullëm atë natë, unë e ti që kemi dalë bashkë, jemi shetit, ftëfte, me shumë një Shqipërisë, ja dy ditë e kemi festu pavarësinë. Pra, të kishen gjithmonë edhe me një gazetarë që nga... Po, e kujtohet, po, pra ta... Një ekipi gazetarë që Tiranës edhe të Prishtinës. Po, kujtohet me Blindin, Berati, ju e... E tash, u shfalë pavarësia u kryë. Shteti, a jemi të si... Emi të ju sjellë si njerës të një shtetit lirë, si sërtarë të një shtetit lirë, si intelektualë të një shtetit lirë, si elitë politike të një shtetit lirë, si elitë intelektualë, si artesë të një shtetit lirë, e si gazetarë të një shtetit lirë. Ne nuk muna me u sjellë, mu sjellë, me thonë, jemi, si me thonë, jemi politikanë, jemi gazetarë, edhe sjellëmi në përmbysjet të shtetit. Edhe kjo është ka qenë fusha për një orë për ne. K
kjo një faktor. Me gjithë se keni qenë shumë matë më dërum, ju si PDK, pra, për 2007-ën, keni dalu shumë prej PDK-s 2001-ën. Po. Pra, fakti që PDK-ja nuk fitoj zjedet e para, fakti që ka lut me disa procese, sikur në fakt ju maturoj. Jo fakti. Gjithë juve. Po, unë mene që është fati. Që ishit pra edhe fati. Unë mene që është fati. Sepse... Fati që ndodhi një fakt distancë. Eksperienca jetësore. Mes ju që dojnë si heroin të luftës dhe fakti kur vjenin në... Përvoja jetësore, të të regan. Unë mene që... Unë jeni me imërzitim ka 2001-ën, që të mirë me... Kur kini hu? 2001-ën. Jo, 2001-ën, se të e në mësumë. Po 2001-ën ku përmësumë. 2001-ën, zjedhë të kohë të kohë. 2001-ën ta në mësumë, 2001-ën Si që thati ju më maturin. Pra fati që nuk fitoj për dëkajat. Po, menoj po. Pavarësisht që keni qenë shumë i mërzitur. Po, se s'kemi qenë përgatitur. Pse keni mujt me qenë... Jo, po s'ke... Jo, bre, s'ke... Keni qenë thjesht pa përgatitur. Jo, bre, se si djemë të rritë gjënë. Unë dhe ta shumë herë, ka disa rase, dhe momente personalisht që më kone fru postë të ndryshme dhe që më kone gatë që më pranu, si s'ku një vjetë në gatë. Edhe ju personalisht të bjeni. Edhe ku ka qenë unë miku, atë drejtori departamente, të kujtu të kanë qenë? Shtyllat e unë miku. Shtyllat e unë miku, departamente, një loj ministrish. Por shi qëni, pra ndaj edhe fjallë që këmë fulë në zhjetë e kalume, këmë fulë nga e që këmë pa, nuk më ka orë dhe që hajtë me thonë. Unë nuk bëj kritika pa pas një tregus, diçka, pa pas një bazë, ose një bindje time, ose një tregus. Kur këmë thonë ato të e ti, dje nuk pra një vëtë shtetë. Pa, përvoj, po. Pa, shi qëni. Negociatat, bashkëtesa në demokraci, mendimi kontërt, edhe me tensione për të mësën rrugës të sfidojnë, të mësën, të maturanë. Më në kujtojë takimi parë. Jo, thëtë, pa, dini, 2001 kërë në hajnë parlament Kosovës, përshëndetja jeme me akademikën e ndërgurë Sabri Hamidi, a këqyra, shikunga, deputetet, brana sotë, që a kanë ta. Ja, kemi zhjatë njën e tjere dorën, ja, kom shti dorën, akademikën e ndërgurë, a pim kafe, po qëshja. Dajmë që ndërgurë, kanë kafe ime me zëtën Hamidi. Dhe për njerëz e mësën. Dhe ka vazhdu kjo forën. Dhe partia demokratike shpregadit me marë zgjedhjet në gjitha drejtimi shpregadit. Në 2007 a ishte pregaditër për me marë e me vitu zgjedhjet e me qeverisja dhe tërkër rezultatin. Unë nuk besej që ka pas një qeveri dhe i tash Kosova, qeveri matë mirë se sa qeveria 2008-2001 majtë. Dhe së dja? Qeveria tha që i një? Një. Këthash maturimi, shëqëni që ka ndodhë, mashtrimi maj madhë. Këto po të më të mashtrimi maj madhë, një shëqëri. Ndjesia, Leo, ndjesia, mungesa ndjesis dhe mungesa e durimit, e mësie lejon si shtetas, si për shtetas, ne ka kushtu shumë procesi që ka ndodhë pas e Kosovës. Ju e përmend, hyrën spektakularët e Uleksit. Në një shtetë normal. Ministri Transport. Po, në një shtetë normal. Të ishtë nërtesa gërëmisë. Atë që durë mashtrimi maj madhë. Durë komploti maj madhë. Jo e që ka ndohë të unë. U arëgjumë gjitha të funde. U bojë gjitha i spektakl. Dhe që dhe ke rezultati. Nuk ke në gjendje një probë me afru. Vashdimisht një këmë thonë të ju që s'ka asë një probë. O, në ty ndohë dhe djemë diqka. Këto të ndodhë që ka nuk o problemi të vëni. Ma kjo është problemi të frigu që ka pëndodhë. Si ka mundësi, një mekanizëm i tilë. Ne ishëm su me një është më pavishë komunizëm. Urë dhe partije, urë dhe direktive e udhës, direktive e komitetit më shëni. Me ndodhën demokraci, me ndodhën nga një socian, që bazën e kishë bashkim e Evropian. Me ndodhë që ashtu më ju fut një institucioni, ju njerit. Më ju fut institucionit. Në formë tirë, pa urë dhe gjikate, pas një provë. Për çka? Me do mesaj politik. Kujt? Jo mund, Kosovës i ka do mesaj politik. Jo mund. Këto se kanë kuptu kolekte me në atë ku. Dhe ishte betje vetëmuar. Unë isha një betje vetëmuar pasaj. Dhe o shete si betje personale. Po përdojnë i këni prit në bështetje. Po jo për bështetje për mua. Që të është problemi? Nuk personalizohet kjo. Nuk ka problemi. Problemi është nuk mundë një sët e kur dhe së është më rëndësi kush je. O një qytetari. A e morëm një nga kriminellet e verjut. A e morëm ati nuk u zënë ti mja po pa drejt. Jo për ta, për shtetin ta në ligjore. Jo për respekt dhe individit, për ndaj shtetit ta nuk banë. Për çka mojë shëqëria e civilizume? Shtetin, apo në porosovenia atë pjesën formale që ka respektu.
Ne nuk duhet tash personalizojmë, se këtu po shoh debate, edhe ende jemi në situatën e personalizimit, se tash nuk e kemi jetu shtetin. Ne ende nuk po sillemi si njerëz që kemi edhe respektin, edhe përgjegjësinë ndaj shtetit tonë. Do kurnizat e sjelljes tonë si shtetas, jo më për mua, për ty, po për hir të respektit të shtetit. Për hir të respektit të shtetit, ti ke informacionin, po e dëmtë shteti nuk e lëshën informacionin. Ashtu, kështu bën bota që të truhet. Ki gazetar, ti jeton me pas një informacion ekskluziv. Por nëse dëmton interesat e shtetit, ishte nga dëmtë dhe ishte nga unë, nuk e nxjerr, sikur që bën bota që të truhet. Nuk i vetë censuron vetën për interesin madhor, sikur që ka ndodhur operacionin. E ju keni pas informacione edhe për operacionin, për të si e dalë në studi, me tha, kam informacion si nesër policia Kosovës ka më vutë në Berju. Apo kupton? Absolutisht. Si e la, që këto në kam dashtë, në beteje vetëmuar, edhe e personalizuar, pasaj, kur të qenë në planin personal, i ti e më ta bele qitjes, hajnë, kriminal, kjo ka për veti, normal, që ka pritë ti, që ka pritë me tho kë, bëjleri, që bëjleri, dreqi, ta po të këtë jetë i të në... Me të shkatë rupë, po, ta, ku janë? Që ju kanë gjithë qëndra mija në shtëpin të ujë. Po ti si gazetar, a kanë do në herë? A duhet me dollë? Kanë posë plët akuzës. Muare me aeroport, atë nonën e babën që falim në kanë... Mi kanë akuzur që ata kanë qitë në për... Që ju pa të të marë shumë emocionale, si do mos këtë akuzë... Po la ile... Edhe ndërlidhjen me prind të ujë që në të kohë ishin gjendje të tronë që ndëtësore. Ata ishin spitale, mu më të ishin në për kufijen. Edhe si o njerë dhe mundër tash? E qëto është të kërkologëri, ka dalë? Një minister, ki një institucion. Si ka i qëto është cilën të fjallë, së ndodhe e se su gjetë? Pse s'ko një fakt? Pse s'ko një incizim? Pse s'ko një fakt? Një dikur, kur ndodhe e të porët që ndodhe një, tash, kur ndodhe një rast, ministri cilën ke, që po ndodhe, disa po, para. Ministri të financat, 2 milionarë. Po, pse o publikun? Jo dhe para të në zonë dikur nuk porën. Na, tash, oke. Pse o ligë si kur nuk dulë? Pse në gjysh nuk e praqiti asë një fakt. Asë një provë të asaj që a kishtë të tanë. Në fund të mbyllit pafajshme, mas 70 vjetët, edhe shkaj misionin e vetë. Që e mesaj? Kjo është ajo shëtësimi jam, dhe me thonë, në beteja tila nuk duhet me po individin, po duhet me po se, si që ka thonë më atin Luther Kingu, nëse bënd një padrejtësi në një vend, është padrejtësi në gjithë vend. Nëse një padrejtësia të bënd dhe tje, nuk e kam problem në nërë, unë duhet me dalë në kratë anën, jo për ty, për shëqërinë, se më bëhën të rruga, më bëhën nëse dhe i tjetërit. Jo më nduar këtë zëta, bëj këto, o, djemë, o, në atin duhet i qka ma e madhe. Po këtë të na, debatin bëllë dhe disvalifikosh kur të këthejnë personale. Edhe këtë të, edhe në temat mëja politike bëhën personale. Bëhën dhe në dialek Serbijës që është e personale. Se ne jemi, pse, ne mungon kjo vedia që ke pjesa shtetërore, që dina me të kalu vetën. Që kam i të rësën njës Albin Kurti, sot apo një pun të madhe për vendin. Po e në politikë, po o në qëllë të shkojnë, unë dhëtë mja njohë të drejtë, atë mirit. Nëse onë duke bëndi që ka të mirë për vendin temë, dhe une, mundur në mja nëru perspektive në asaj. Për kjo, të më thonë njës, jam pushtetës. Dhe më thonë, jam i gatshëm, unë jam i lumë tërë kur dështë shteti jem, sepse që ashtu dështë Albini. Me qëtë logikë, që këtu paka shumë kështu është vepruar në Kosovë, ndërruar Leo, këj vend, rëmblaksimi është të tërëor, të vedijës vetë, edhe shumë vite, dekatët s'ka me rritë. Në endë se kemi ndërtuar shtetin këtu, se përthejnë rëmblaksimi edhe rëmblaksimi shtetësisë Kosovës. Këtu në endë se kemi rëmblaksuar shtetësinë Kosovës. Në mendjen tonë, në sjelljen tonë, ne rënojmë njerëzit që punojnë. Ne, nëse s'ki ta njëtë bishën, nëse ki bishën të ahjekë, si që ka të të fjalla populore. Këto, vetëm një grupi njerëzve jetojnë mirë në Kosovë. Cëllët, qyqanat. Vetëm qyqanat jetojnë mirë. Debe, si gjuna, vjezë gjuna. Pse? A thë pse, është mentalitet i herë shë bionit. Një popu, i kom vjeru bruar. Me qindra vjetë. I viktimizuar e vjeru bruar. Ne kemi sensin e mbjetesës. Të një e në zëtë, ku është i zëtë dhëtë me kohë vëqi hujë i zëti. I dishëm dhëtë me kohë i hujë, ku është që është ti me ditë? Pse ti me po televizijat mirë, pse ti me kohë gazetari mirë? Zëban ti me kohë, dhëtë me kohë, a i se nisha këtu, a i është maj meqëm se ti, e gazetari maj mirë. Kjo e konë logika jonë, dhëtë me full hapër. Unë mene që të në tema që dhëtë me full ne. Nëse duena me pasve din shtetërore. Qa përbënë sëtë me shtetin tonë?
këto do të me fitu shtetën, së ku që këna fitu lirinë e Kosovës, nuk e këna fitu në betej. Kombi shqiptar e Kosovës, lirinë e ka fitu këtu. Mas pojnë mendje, kur ka, në ndajte kur i ka thoi jo Serbis. Kosova, që atja është lirë Kosova. Kur në mendjen tonë i ka thoi stop, atë kujtohet referendumi i shtatorit. Referendumi i shtatorit, në fakt, greva shtatorit. Profesor Erla Gorani, në greva sindikatët shtatorit. Që aty ka qenë refuzimi kolektiv i shtetë. Për një popull dhe ajë moment, kur ne e kena bindë. Punat edhe i bashkohet një prej protesta ma unike të Evropës. Marë mund kujtohet i ka dëshërita, njerëz dalin për punë e vullë në të reshtë. Dëshërita, nko. Njerëzit në kam i nalë, kur ka 5 minutë që ose mas dalja me thuj greve, në ko, tragedie ma dhe mu thuj greva. Më thonë, këna fitu në zemra tonë, në bindë, pasaj këna vole veprimit. Edhe këtu, shteti, si e lejon si shtetë. Pasaportën e kemi, se kemi Serbinë, e kemi Kofinin, jemi shtetë, e kemi Lamurin, jo mërë qëfarë. Se kemi shtetë, heqë kështu. E shëse se nuk përdo me hitë e kjo pjesa personale. Jo, e fulla, që kjo akon, po që kjo akon pjesa e më pasin, që tjetër, dhe që ku jemi orë sot, sot, po flasëm 16 vjetë mas, po fulle me për një hak tjetër. Kjo është qëtësimi jam. Pikë që atje ku gjeni qenë ju, pra që një liru për atë 16 vitesh, ta ka meritu Kosovë me poqëtë. Veseli, Krasniqi, Selimi, pra që jenë në... A ka? Njëtë në ndërtes burgut, apo? Po, si... është njëtë burgut. Një objekt, me sa t'ju, me njëtë në objekt burgut, gjëgata tjetër. Imaginone, bre. Pa ka, bre, lene individin, lene abstrahane njërin. Kosova, mas 16 viteve, ta sekurë që, sëti, vetëmi vend, është në bankën e të akuzurëve, në gjikatën e Hagës. Nëse kemi atë vedinë shtetërorë për cilën po flasën, e mutë kjo du të mirë mërzit njëve si shtetë. Për nëse këthemi që është dimë njëme funksionë në shqiptarë, të më pa, mirë, se e këshirë me individ, a është ashtë imja po, mirë. Regja për mëdhimet, po, mësë jonë ka dhria loqë. Bësë Jakub, më qërë që apënë, bësë Jakub për e vjetë, s'ka konë dhe kontje. Bëdhen e këtë personalizojmë, individualizojmë, tani kemi ti, unë e kam simpati për Jakubit ti ki për Hashimin, a ti e te ka për Rejgjën, të këtë punë që avojmë. E këthejme si një popët që krejtu pa shtetë kërë. Këthejme në punë odash, ma bjetët odash, dasmash, kafe. Mua dhe ty do të me shqetsu, jo individi, për vetë shteti Kosovës, a është e drejtë që për botë Kosovës kjo, për ka votu parlamenti Kosovës, për sa du të me arët, sepse këna... Se qërështë ka në vepru? E pom në momenti ku ju i një liru, pra më ndohet, që ka qenë të bimi maj matë që mbojt në herë në Prishtinë. Në zunë njerëzit. Që ka ndohet tash, pra, kur shkon tha që krejt kretë e shtetit, të të qykës, pra, përfundojnë në Hagë, pra, ka kalu pa dromat mëja. A është vedisu njerëz, a kanë qenë abuziv këta njerëz në pushtet në liri, sa që njerëz nuk kanë mundësi për ta, apo rrethonat politike kanë ndru aq shumë sa që tash njerëz dhe kanë një rrëfim tjetër për njerëz të UÇK-s edhe për vetë luftën? Jo, mendoj ndryshe, na kemë probleme ku të mentalitetin në njerëz e të. Pra da edhe lëllë analizën se njerëzit gjithmonë gabimit të mdoja, vendimit të mdoja nga busi këtë popullë, kur dhe në fond se kanë kuptu mentalitetin. Shqeqeni, shqiptarët e Kosovës, në rrasën kërë morën e kanë di që politika Kosovës e në bakur gjë këtu. Së në dimbalë. Se s'kena pas kompetenca. E kanë po një loj goditje në taj Kosovës, për din. Dhe së ku gjithë morën, kombi është vetër organizuar në atë proceset e maherëshme. Për qka në që poplin për asemblasën e ka qështë e sharin? Në të atë tjetër. Për qka? Ju prindi vetë. E ju vetëm për ata, ka po diçka mbra pasaj që po vjenë. Se me të shëvishin nisi me rënuf që dole, ka po në një ka përcim. Pa. Adin, kë popull, kur e ka po që politika se s'ko shtetë, ka dit me tonë në mbrojtit e njerëzët vetë, e në mështetje se lideralizim të njerëzët vetë. Kë popull që po të atje, ka pagu mbrojtë në time. Se s'kena pas institucione, e ka kuptu që me unë miku, në miku, nuk ka interes për lirin tonë, nuk ka interes për luftën tonë, në që ka ndodhë? Edhe këthimi jo në ka po fitore. Fitore të Kosovës. Jërë një individit. Po Kosova ishte e pa lirë, nuk ishte e pa varë. Edhe si ishte... Kosova e sotit një Kosovë tjetër. Kosova është e pa varë. Kosova ka drejtës që duhet me mbrojt e mësë mardi këtu. Kjo popë ka thonë e respekte e shtetin, respekte e parlamentin, ka dollë të ka votu, të kriju institucione, e si të ato tjetër, parlamenti Kosovës e ka votu gjykatën.
Kosova ka qeverinë e vet me kompetencat plota. Kosova ka diplomacinë e vet, ka ambasadat e veta. Nale. Ky popull pret ta shpret prej shtetit me bëhet punë. Në kohën tonë ne s'kem pas shtet. Ne kemi pas akerupa. Përfaqësues që kanë ardhur. Dhe ka pas nevojshme i popull me dalë me na mbrojt. Qysh? Me protestë masive, me solidaritet. Ndërse tani, tani ko shtetë organet dhëtë me kërë këto punë. Njëzë që kanë shku ka qenë drejtuës institucionet. Kjo mund tjetë njona prej arsyë. Shtu në shëtë pak. Ka dhe një, pra, e shojmë sëtë, pra, se si ka ndru madje, ka pas edhe akuza direkt dhe i kësoj qeverije që si qeveri antiju që kë e tjerë. Pra, që ju ka bo, a ka ndru në fakt edhe diskursi për njerës e ose për shtypja, perceptimin, ndjesia e njerëzve për ju si drejtues të luftës, do të thotë duke ju gjyku si udhëhec politik. Po, që abuziv, të korruptum, të paaft, etj etj, dhe që tash se vjen një kast e re politike, klasë e re politike, e cila ka një qëndrim tjetër ndaj jush, etër dikush tjetër, pra këtë interpretim da jush e interpretan edhe për ato se qëfar ju përfajsoni për luftës e këtë. Po, s'pari... Kjo është një kongë tjetër tash, në institucione, në shtetë, në shëqi. Kjo dhe tash e një rrugës, kjo është e stisur, e narrativ i shpikur, edhe i shtyr, i stimulum, mësë harani vishë një gjantë. Jënë të ju folë që të në tavullinën tonë, e flasin 4-5 analista. Kosovë nuk menën që shmërën 5 analisa të tu, të mirë, kolegë, djemë të mirë, Turki, Vajza, për nuk menën të ajvën mendimit të tyre. Po tjë dhe? Shëqëni, shkëni por që menën popës, nuk është të vërtet. Një kur, Kosovë se banë ato, pse? Një popull që këthen shpinën vlerës vetë historike të liris, dhe në thënë, Kosovë se banë kur ato? Ato, s'po do një protesa si nuk i dojnë, nuk është të vërtet. Unë jam i bindon që po që një të protes bëhat edhe për njerëzit që jenë me pas një vojë për një protes atila. A di që dhe më dhe, po përshonit të që farë në racionin për kriot. Dhe më dhe sljohet me në për lirin, sljohet për ato që kanë dosë, s'kemi ndjeshmëri nga e kalura. Jo bre, e kalura është mësem, e kalura është histori, po këmë problem me përtarme. Ndjesia liris dhe pavarësis, ndjesia e frimes patriotikin këtë kom s'ka më shukur. Atje është edhe ndjesi. Kjo është përmenimit e më është e stisur, nuk duhet shumë gjatë mi po dhe qarqet, si si a stisur është kriuar kjo në racion, është indimuar nga njerës me prejarë dhe patriotikin, këto është për të uqëkës. Nuk është indimuar, qof me gabime, qof me mashtrime, që në mashtruar, të jarë e krahin dikush ati tjetër në përndali, po në sens nëse del pusht. Asë njerë, kur Bilion është ka mu forcu, dhe gjeshe pëtëm, ka mërsu fuqishëm. Nuk ka mu kur frima patriotike, komtare, këti kombi, nuk ka shuhet, s'ka mu shuhet. Kur nuk shuhet? Kur shka me ka përfajsës asaj frime? Përse këta nesër popi? Po aja frime, aja vi, shirimtare, adetare, e sakrifikuse, jo veç me u qëkën, po me dekada, asë njëherë Kosovë, gjithëmur ka me pasë atë vitë fuqishme. Mundet sa të mu dukë, e me ardi sa tjere me na kriju dhe kozmetika, së kru që po i shumë, si thamë, me të drejtë, ka të tjetët se të thojnë inë, edhe në mëdë është ashti një logikë, një shkollë tjetër, si që ka zaka në amushim të shkollët politike, është një shkollë tjetër, po këtë e në si përfajsore. Shpej shumë në të, si shkollë më së rapunit janë. Pa të melë, pa të melë. Për të grupe që thashtë tashë, kjo frambjeti se që është. Për një klasë që është aktualisht. Cëna klasë, cëna është klasë aktualisht? Cëna klasë është? Është një klasë rëndësishë politike, pra është një pushtet i papruvum edhe cili ka arë me 50% votave. Po jë klasë, nuk është klasë. Edhe jënë dy njerës, pra jënë një përfajsus, po themi, një rrymë, një fillimisht si partije e vogël, si që ka qenë vetëvendosja, pastaj që shëndrohet levizje, dhe që e merë, pra ata paraqiten si njerës tri, që përsundojnë pra një klasa re politike kundrejt të vjetrës. Spari nuk është klasë, është një njeri, një individ, një drejtus. Jënë dy, është zonja Osmani. Vimët e tjetër, për shefja shtetit dhe kërmisi. Ati së kasë klasë, për për Albini e më dykur, një individ, që ka ndërtuar një racion bishka. Mi këtë që përflasëm ne, në vlerën komtare, në bashkimin komtare.
Në... Ma u qëkë se u qëkë, ja. A ka qenë kështu në racionin? Po. Për shumë vite. Për shumë vite. Për dhej aty ku ka ardhë. Pra ndaj pa thëmë si ka klasë. Aja është një... Kënë i ka arretit? Shë qënë i problemi sfida e kriminisit të në këtu? Kënë i ka arretit sëtë? Kënë i ka arretit? Pa e zgjeti? Kënë i ka arretit zë kriminisit? Dhe që duhet kohë më kryu klasa? Në Kosovë janë dy rrima politike. Dy e tri. Tani më ato me nuancat i e dalojnë. Bëdim. Edhe, qëfar klasë është? Qëfar brumi politik ka aty? Përvesh kryministrit. Qëka përfajsojnë ata tjerë, ka binë? Kryministri nuk e denë. A i denë i shkejti se ka. Për qëka? E tha, paka shumë tha, më ka rritë partija se më ka di shumë ka bëhatë. Paka shumë be përkëthy që ka tha kryministri më zgjede lokale, tha, e një ushtë kjo, tha, kjo vani ju, ta shari qa shumë, dhe të vendurës e që së përdi për që po bëhatë, dhe më thanë, një shimë i rrimenet. Nuk krijuan klasat për ditë, o, Leonard. Në elitat politike nuk marruan për ditë. Ne kemi një klasë politike të paraluftës dhe një klasë politike të prodhume mas luftës. Ka marrë një klasë politike e re, që pëthen, po e du të marrë natyrshëm. Vjen natyrshëm. Që vjen nga burimit i ka... Mësëmi që kjo është... Jo, burimit i ka... Po, burimit i ka që të... Sapuni kjo që ka ndodhë... Burimit i ka që të... Nuk është diçka e qëndrushme... Shqyqene kuadrat... Edhe që të bënë me besu... Jo, është rezultat i zgjedhjeve... Jo, bra, jo, e që ka po du me thonë, është du të marrë natyrshëm... Se vjen du të marrë natyrshëm... Dhe kjo si shte natyrshëm... Unë i po është dhe emrimet ambasadarve... Ama njerën nga këta ambasadar përveç... Profesorit i Lirit... Që e emruen... A i njejo? Ambasadore? Po, në... Po, i njejo disa. Në Berlin, në... Agrën... Ja, këta Paris, Berlin, Londër, ku kënë disa. Njejo që ishko në ambasador, në ambasadë franceze në Prishtin, e tash ambasadori ju në Paris. Jo, për hirë të vërtetës ambasadorin në Berlin, Paris edhe në Londër nuk i njota, po kanë qenë disa për i personajët tjerë, si Agrën Bajrami, Martin Berisha... Martin Berisha në Kroaci... Ka një histori... Pra, jenë disa për njëllë që... Me gjithë dhatë, pra, jenë pjesë e rëndësishme ose e respektushme e njëllë që i kemi. Jam të folë për qandrat, është të tri qandrat. Martin Berisha ka historinëve, se cilë e një. Nuk ka në klasën politike, në Kosovë që se një. E që se ndërën për punën që ka bo. Do. Në vazhdim si... I përmena dytë, Agrën Bajromin... Po, jo, se ka që e gjatë luftës, e pas luftës. Agrën Bajrami, ka qenë gazetar që tu, krejt që të procesi ka presilë dhe nje. Njësër, Agrën Bajrami, dimi që fasfida bëllove që o danditi, është rritër me shnuar me problemet. Martin Berisha nje, problemet diplomatike të Kosovës dhe problemet të Kosovës, me shka bëllove qëot, edhe këmën me lujnë një rralë tjerë zakonshëm si ambasadar. Edhe besoj edhe Agrën e më në lujnë një rralë tjerë zakonshëm, se një realitetit. Unë jam të vërë për disa amre që të jasë njësë nësë njëmi. Nuk e di ku shansë muna me hinë hakun e ti. Po e që po du me thonë. Nuk mund është me bo ambasador dikun që se një realitetin e venit vetë. Nuk mi efto me ko shqiptarë. Nuk mi efto me ko kosovarë. Nuk mi efto me ko shteta si Kosovës e më po presidenti Kosovës. Ambasadori presupozohet me shku e me mbrojt politikin e jashtë me të vendit vetë atje. Qysh mund me mbrojt e me prezentu politikin e vendit tonë? Sfida të duha kur disë një realitetin e politikë vendit tonë. Pra ta e më të të folë. Nuk është më nësi ku jetën. Rënsishmë është, cilë e aktiviteti ju ujej? Sevija ju ujej, për me qenë ambasadar, cilën Sevija? Me cilën problemi i morti? Sa ke qenë involvuar dhe engazhuar në qështën e Kosovës? Sa një realitetin ekonomik, ose politik, ose sportiv të Kosovës? Sa ke qenë pjesë marës në to? Jo, kur gjonë veqë e di gjungë në Gjermane. Unë veqë e kam kërë një fakultet në Gjermani, ose në Amerikë. E kë nuk... Pa ju jeni paknoqëm me këtë ato që fatë përfajsën, se jashtë... Jam i paknoqëm me mënyrën që apo banë, se duhet me të adhonë ty si gazetar, se jeni nga drejtu, se për ditë i mbanë të debatët dhe miliona shqiptarë ditë. Na të qërshë mësë me ditë, mësë me pasi vijën të një ambasadori të në Berlin, edhe në Britani. Edhe ati përsham ty, në ministeria për duhet me nëllë. Nuk që keni pasë edhe ju aqë transparent, ose aqë... Aq fisnik, aq puritan në zidhin e të pasusë diplomatik edhe jo vetë.
pajtohë nga ka pas me ndikime politike, o krejtë për i foli. Pa ka shumë njëtë. Ka, ju njëtë. E ju njëtë. Përveç ambasadorve të parë, pastaj degradimi që nga ndohë... Tje, ti që nësim ka heqë në të pjesë, aty në jim konë këne në krejtë, ka folën parës, këmë pas e lëshët e mija. Amo, nuk o që si ka njoftë qytetarët e Kosovës, ka në mujtë mësë më pajtu me një ambasador. Bejt Sufa, ja ka qenë ambasador në Berlin. Bejt Sufa ka jetuar në Gjermani. Ka dhe shtetës Gjermani. Amo, një njës, amo një njës i arzakën që mishvillimeve në Kosovë. Ka jetuar me problemin e Kosovës. Gazetar, shkrimtar... Shkrimtar, gazetar, jo publicist edhe zëdhën si liris Kosovës ati ku ka jetuar. Dhe më thonë, Beqa ka jetu në Gjermani, për 24 orë ka jetu me halën e Kosovës. Dhe normal, pëse mësë me konë gazetar? Nese Baria, për shamun, me qanë. Bari... Cani. Cani. Ose ata gazetar të mësë një hak që kemi në Shtetë Bashkuarët Amerikës. Unë jëmë të thonë, duhet bërë do kriterë, me njëvë që atë ambasadorin e Londrës, unë e ti. Se në të furë për qëndat maja, hajtë ndikon, për qëndat maja, du të miljohë dhe ambasadër, se ti e din që aleonësat, atë në Kosova, betej e dikon që ta tre vene, Berlini, Bruxelli, Londrash, Washingtoni, që aty du të me qenë të kujdeshëm. Jo pse, unë përse i përthëm, po e rezervone se si njo, po i mënu me po kushen të njerës, që a profesion të njerës, a njo në alitit në Kosovës, nuk kam aloha informacion, i shalla këna me pas. Parimi jam është që, se një gjuhën dhe kryu një fakultet, nuk jenë të me aftushme të me drejtu asë një institucion. Që duket përgjësi, pra, më fletë për të ambasador, po aja që sëtë përfajson, Zoti Kurti edhe partia ti, qeveria e Kosovës, pra institucionet aktuale të shtetit të Kosovës, me qenë se, pra, e kishim një rezultat të zgjedhjeve lokale, opozita sikur, pra, e nxjerri kokën për i ujit, mujti me marë frymë, u ndryshu në ekuilibrat, përshkak se nga 4 metë shkurti, duke që gjithë shka tjetër jashtë BV-s ishte e plakur, e vdekur... Jo, dhe më stohë dhe të kriminisi se për qitë opozit që e ka atje, më stohë dhe të që më pësoj e di që zbonë, malaka. Pra je i paknojë që ma shumë me opozitën, se sotë... Opozita, hajde, thëmi tri iniciativet të opozitët dhe desat... Opozita po i ka fitu zgjede, të dhe që i ka fitu zgjede. Unë dhe ju e Po, njështë të dajnë të opozitës, pra është merit edhe aty në dy liderve të opozitës. Jo, menoj është merit e ekskluzivisht i partijës, s'ka të si dilem, edhe të tëse, unë jem të volë rojnë në opozitës, në kam të volë të një fitore, se zgjedhë lokale, drejtës lokale, një ka të zgjedhë mirë si do, dikon e qeveris mirë e vazhdu, dikon e një zgjedhë të durit, nuk mune me preashtu organizimin infrastrukturën e strukturët për opozitin parlamentim të voljo, për tri iniciativa opozitare, po këtës më zgjidhë lokale, po më si shka opozita mediale, këtës ka opozit, hajde, gjami, dy fjalimet fëqishme opozitare, tri iniciativa të fëqishme opozitare, nështë ta bëha të shtetutje, Kosova, opozit, më të lëtë, e më të paqëndrushme, s'ka pas, nëse vjen, ta shkojme rrugët, dhe me tani, e nëse vazhdojme që të opozit, kërë ministri, nuk ka pëse frigohet. E në fakt e ka dhe shumizën, për nuk ka, hishë, s'ka, shqeqeni ka opozita, nuk mund është opozit, me konë sëtë dhe nëse, opozita është konë sistemi. E fjojnë për opozitën, a ki për dy lider të opozitës, ma konkretës? Jo, për krejtë opozitën e kam, ati që jenë parlament, për tri partitë. Për tri partitë, përse një që jenë të njëtë në... Jëtë njëtë, ka dalime, nuk mujë me thonë që jetë njëtë. Në qasjen, që në një përseni që sërë qasjen duhur u përpjekë. Në falë, ka një përpjekë të Ramushit, ka një përpjekë në dorën zamër, një përpjekë më dalu. Pa, diqysh, atë përpjekë të është hanë-hanë. E të vejnë kështë popullorë që me thonë. Jo të vazhdush me konsistenti, jo me dhe. Po ka një dalim. Këta tjertë, s'ka opozit. Dë drejtuasi të opozitës janë, a janë dytë në parlament me dhe puhë. Pa, të shëtë me thonët. Aty, cëllet janë iniciativat, cëllet qëndërimet. Unë me dhe presë një opozitë më të fuqeshme, ma kreative, ma me iniciativë. Tani, pasaj deputetet, ne, po vlasin e kemi që ndiku në opozitë, e kujtojtë opozitë, a ne, kërë e kemi politikës në 2007, në qështë. Shumë fuqeshme. Të putëm. Dë me thonë, Opozita, që nuk ka një sinkronizim.
Jo, se ne kemi bërë opozita ma në qështë duhet. Po, po në kuptimin e fuqis, e konsistencës, e tjerat, e krasushë, për thëmë, në ato. Opozita është, nuk mund është opozit me bërë, a dhe qërë se smerë sirëzisht qytetari. Opozita me bërë ndarje me pushtetin. Ndarje. Të e në qëndrimet të urna, e në qëndrimet të urnë, për balje me ty. Po për nej, unë me fitu e zgjedhët, jo ti. Nuk mund është para ditë me qenë opozitë, mas ditë me qenë bashkë. E vëdin. Ka ndodhin zgjedhët lokale? A kini një shpjegim, për shkak se, pra ju tha që fitun strukturat, fitun partit, po... Arroganca, po jo, për deshta më tje Prishtonja, no... Bje fjalla Prishtina, Prizreni, nuk ishte bash diçka e... Arroganca kujtë, e vetë nështë? Arroganca qeverisis. Prishtina Prizreni është në koalicione fitura. Prizreni ka fitu koalicione, s'ka fitu partijet demokratikë. Shumicën e rastë të qytetet e jenë fitu me koalicione. Po, po, jo, për në Prizreni është fitu... Për 2013 në Lojera fitu me koalicione me PDK. Shqeqoni këtu, shqeqoni këtu, po, s'po, ju po arra një analisë. Ose kunder ta parë në visa vitesh, dhe dhe kërja që boni diferencë... Në Prizreni ka pas një koalicion legal, publik, se përthojnë jetë më shëftet, në Prizren ka pas koalicion publik. Nisma? Alianca dhe... Nisma. Edhe PDK-ja. Dhe ajo është fitore koalicionin, nuk është e PDK-s. është fitore koalicionin, se PDK-ja në rrungë të repor është e dyta, a treta, ku ke. Kë është fitore koalicionit. Së kërë që ka ndonë, 2017, e fitore koalicionit VVS. Me njëtë e njërë, njëtë e njërë ka ndonë. Fitoria në Prizren është fitore e forcave të koalicionit. Në Prishtin. Unë besoj që është fitore e forcave të koalicionit, jo të publik, për kanë ndihmuar forcat tjera, pëse që është me në rëtohet rezultati. A s'kur s'ka fitur në Prishtin pa... Pa, jo pra. Si të mos pa PDK. Jo pra, mare, nësë të shumë se di që është bartë në forcat. Pa e që përdu me thonë është kjo. Kjo kanë ndihmuar shumë, aroganca qeverisës. Aroganca qeverisë. Një qeveri preashtuse, në racioni preashtus. Shlirimi me neve, me katomet shkurtin, ka ndo shlirimi, ka ndo pa të shlirim të ashkomunat, ka logik, pa ke logik është e këtë ndonë mejtë, se du të minë rrugë të. Sjelja, pa përgjësia, fotoluki, që në bojmë në këtu e shkelim. Qasën Prishtin, imaginarim e se shfut arben vitia ministri shëndetsis. Kërë bon? Qeveria kurti dë? Pa adorë në zjedin është e këshvitu në zjedin, në botë. Sjelja me minister, me këtu, me të fëkabinimet, a di që ndodhe me të fërë, bëse ka qenë pjesë e debatit, ju i vazhdushë e kritikë. Të me thamë, këtu edhe shumë arsyje bëse kanë sjelë njerëzit, edhe natyreshë kandidatet tani të qëlluar, natyreshë tani struktura, drejtësit e partive, adin, për janë shumë kompërnitë, nuk du të me pavesh njërë e nanë, janë shumë sanë që kanë dodhe, me dhe që kanë dodhe një gjaj e mirë. Ka ndodhë, ne po futim, unë me nej që po futim një cikl normal. Kosova qdo 10 vite, 20 vite, ka një traumë qështu. Po ju nuk besoni se kjo është paka shumë gjendje edhe po të mbosh në zjedhet parlamentarë. Po, jo, me ne qështu ka me qenë. Po kjo është... Po futim një cikl... Gjendje reale. Këtë me, këtë levizjet, nëse për shemi kujdes levizjet politike në vendin tonë, në gjdo 10 vite, 20 vite, ka një farë traume. Një farë shregullimi, ose një diçka jo e pazakon. Dhe 2021 e ka mbyllë këtë cikën e pazakon. Ndryshimin e ka plesu dhe në fund. Ja ke nalë ndryshimin 2019 me atë qeverin, po ble reagaj edhe ma fuqishëm. Do ashtë me që dhe në fund. Edhe që dhe në fund me katë me të shkurt. Ne po, unë po besoj që po futëm një cikën normal politik. Jo normalitet e qeverisës, por normal dhe zgjedor. Një cikën normal për 20 vitë të ashme dhe këthejmi, kjo që ka ndodhër pas që reale, por e se politikën në Kosovë, paka shumë. Aja ka qene jo reale. E ka të mbajtë, ta është përkëtejmë një normalitet. Që aty janë forësat politiket Kosovës, me pak ndryshime, 25, 30, 32, 36, që kënë normaliteti politik. Edhe unë përmendoj që ne e këndar ka dalë përfutëm një cikl normal, në 10 vjeqare, nëse të kata që vinë, që forësat politike kanë me qanë pak ka shumë të balansuara, nevoja për bashkëpunim, nevoja për partneritete, nevoja për komunikim, ka me qanë e domëzashmë në epiqendrë të tavolina. Përëndaj, aje që ka ndodhë me katë me të shkurt, aje është nuk o regullë, është rast, preashtim rast, preashtim ga regullë. Ne përfutim tash një, unë e shë zgjedhë dhe 7 me të torë, këthimin e një normalitet
të kse fuqie politike pa ka shumë, mund me lu me 3, 4, 5%, po jo ma 25%. Më ekuilibruar si politikë. Absolutisht, si politik, absolutisht. Edhe, si forca. Edhe me ne që ke epshen dhe demokracisë. Ju jemi në ka fundi e emisionit, në fakt arretet me mbajt komunën e Malisheves, që edhe aty ishte një gara ashpër, është konsideru që në base PDK-ja mund të rikëthen të Malisheve, po me gjithat ju sërish e mbajtet pushtetin aty, dhe ishit determinus të fitoren e PDK-s në prezidentë, si do mas. Po. Po kush njësit e Malisheves, pa ka shumë me njojnë, ne nuk im pritit e rezultat, është një vend i cili në një mirë njës në angazhimin që kemi bërë, në një shpirtin dhe angazhimin tonë për atë vend tonën. Dhe unë e shprej me njojnë aspektin tim për lojalitetin, për mirë njojnë, për krejt angazhimin dhe më shtetën e vazhdimësi që kemi pasë, po dhe ne jemi munduar të qëndrojmë në lindës tonë, një në kam një mujë. Ne nuk jemi të lesë në bëllindje tonë. Ne nuk shkëm njerë në 4 vjetë. Dhe besoj që qytetarët e Malisheves ka vlerësuar punën të djeqare të Zotit Begaj, të angazhimin, dhe, që shumë rëndësi, ka dhe mundësi një njeri që një jetë ka kushtuar Kosovës, si të në Zotit Kasati, kryetari arshëm, dhe këtë dy e në lidhë fort. Dhe, pasaj, besoj që Malisheva din me rështu, me vlerësu angazhimin e njerëzve të vetë për atë vendlidhje që ka qenë e lanë anash e prapa mbetur, e shkatrume, e përbusër. Dhe nuk kam mujtë me ndohë ndryshe, përveç aje që ka ndohë. A ishte një mesaj për ju që përshkak se kërë i kom pasë pas zjedhjeve me një studio tjetër për Singut ku këna mbojtë, me dukë shumë i dëshprum, pra, përshkak se njësë pasariti me kalu pragun, edhe ishte shumë rënuse për ju, si këm po asë njëherë, në fakt që atë gjendhe që ishte të më po atë natë, s'këna full. Po, e vërtit. Pra, a ishte gjendhe lokale që ju japën një farë, po themi, disponimi tjetër që në base njësëma mundet me funksionu si parti, apo beseni që ndështë a është edhe kjo, një për cikleve që base njësma du të më këthy në PDK, du të me bojë nëca tjera me partit më të dhoja. Shqeqeni, Malisheva, aja që ka Malisheva në është sinjal, është jehorë, është... Edhe Prizreni. Edhe Prizreni, po përplasë... Përshkak se ishte në rezultat... Edhe Prizaj, edhe Prizaj, edhe Gjakova, edhe Kuqandra tjera. A është një sinjal i fuqishëm. Unë besë që ati që ka ndotu, njerëzit jenë të ju po mungesin e njësit në parlament. Në parlament, zëni njësmes, i ka adhe njëve, njerëzit për njësmes, në të ju po mungesin e njësit në parlamentin e Kosovës. Edhe herë po thëmë, mëse meni ka të me shkurtin, si regullë, aje preja shtim, ka ndodhë, fatin i partijës vogël, ka mërë goditin matë madhe. Ka mërë të tjetin përgjismu partijë të mdoja, ka qënë kështu. E përgjismimi ju në kanal jashtë. Sëpse që ashtë kemi posë në potencialin elektoral. Po, aje që ka goditin e ka mësuar, të fishën që ka mësuar, ka mësuar partijë të mdoja, në kërë është në minisme. Nisme përkëthejet në ciklin e ashtë në zgjedhurët parlamentarë. Dhe besoj që tani ma është e qartë dhe këtë sinjale që ndonë në gjitha këtu qendrat komunale, ne unë e falendrej për besikrinë që ka votu si ju. Në këtë rathana dhe këtë vota, këtë regon që njerëzit janë të lidhë me këtë opcion, në këtë vizion. Nuk është letë në të kushte me pas besnikri, lojalitet, të votu si qëfarë ka drekuzje dhe lokale. Kjo e sinjali fuqishëm që njësëm e përkëtejet ku dhe që vizë gjithë në do t'jemi forës parlamentare, sepse, thash edhe herë, ka po mëgjesin e njësëm e parlament. Për nevojen e fuqizimi, dinamizimi të jetës parlamentare në Kosovë, të përvojës parlamentare në Kosovë. Kështu që, më pëse që njësme tani është një aset politik i qmuar i këti vendi, i cili në momentin e parë kur dhe që do të mojë në zgjedhje, do tjetë fuqishëm forca e arshme parlamentare, bili, me një format e një situatë këtë ndryshe nga që fara ka dalë. Do të shumë e fuqishme. Zdilima, ju falendoj shumë për këtë intervjistë. Falendoj që më datë mundësin. Shikus dërum, kemi qenë me zotin Fatmir Limaj, kryetar i nismës për Kosovën. Ne bashkë shihemi nëse më radhë. Mirë pafshim.